Tarifa e autostradës Tuman-Kashar, e cila u hap pak ditë më parë, është një nga katër autostradat më të shtrenjta në Europë. Me një gjatësi 21 km, autostrada Tuman-Kashar ka një tarifë prej 2.53 euro me TVSH, duke u bërë ndër autostradat më të shtrenjta ndër 59 autostradat me pagesë në Europë. Të dhënat nga tarifat në autostradat me pagesë janë më të lartat në Britani, Francë dhe Itali, ndërsa më të lirat janë në Turqi dhe në Europën Lindore. Por më tepër, vendet e Europës që kanë çmime të larta të rrugëve me pagesë kanë më shumë se një alternativë të lirë për lëvizjen e njerëzve. Vendet e Europës perëndimore kanë një rjet shumë efikas hekurudhor dhe rrugë të brendshme të tjera si alternativa. Rrugët me pagesë në BE dhe Europë sigurojnë shpejtësi të lartë dhe kursim të madh në kohë, ndryshe nga autostrada Tuman-Kashar, ndër më të shtrenjtat nga tarifa dhe që krijoi radhë kilometrike automjetesh disa ditë më parë, kur nisi testimi i pagesave për të kaluar në 21 km e ndërtuara përmes koncensionit. Në Europë 11 vende nuk aplikojnë tarifa për automjete që lëvizin në rrugë, ndërsa në vendet e Europës lindore aplikohen tarifa në formën e aboneve ditore, mujore dhe vjetore. Tuman-Kashar është taksi dytë në vend pas rrugës së kombit që bëhet me pagesë, po ashtu me pagesë vitin e ardhshëm do të jetë kalimi edhe në tunelin e Llogarasë.